الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بعض أيها المسلمون الحاضرون، يقول ربنا تبارك وتعالى في كتابه الكريم: وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. ويقول جل شأنه: ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Në të vërtet falenderojmë takon Allahut, atë e falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe paqe kërkojmë, dhe shmojmë se atë cilin e ka drejtuar Allahu manushëm nuk ka qenë në boqë të ahumë, atë cilin Allahu manushëm e ka humbë nuk ka qenë në boqë të drejtoj, dhe shmojmë dhe vërtetojmë se Muhammedi i biri Abdullahit, nipi Abdul Muttalibi dhe shërobi, dhe i dërguar e Allahu manushëm e ka përzjedur atë për të përcjellur mesajën më të lartë hyrjor islami dhe e ka përcjellur atë ashtu si fleshtë e vetëzori. Gjëmatë ndërruar, vëzër dhe motra, mështetja të kalohë më mëshëm është nga cilësit themeltare dhe kryesore të besimtarit. Madje, forma e parë, me cilën besimtari, në Zotin e Gjithësisë, në Allahun e Madhëshëm, kryesin e gjithçkaje, e shpreh besimin e tij në botën e tij të brendshme, para të jashtmes, është lidhja e zemrës së tij me Allahun e Madhëshëm në çdo lloj situate të jetës vet. Prandaj Allahu i Madhëshëm në disa ajete e përmend mbështetjen tek ai si cilësinë më të rëndësishme të besimtarit. Allahu i Madhëshëm urdhon e thotë: "Wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin." Nëse jeni besimtar të vërtet, vetëm tek Allahu mbështeteni. Gjithashtu thotë tek sura An-Nahl: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. بس انتار تفرتيت يانا تتسيلت كل كويتوها تالله مانوشم يدري ذن زيمرا لكل أتيرة وكندوهن يتت أيتت تالله مانوشم أتيرة يشتوهت بسيمي لأن أتا që vetëm Zotit të tyre i mbështet. Mbështetja të kalohë manushëm dhe vetëm të kaj është mjaftimi maj math. Ndo t'i eshtë njëri i mjaftuar, t'i eshtë njëri i plëtsuar, t'i eshtë njëri me vetë besim, t'i eshtë njëri me këmë në tokë, t'i eshtë njëri që hecën i cikur i sigur në faqën e dhejot. Mbështetja allohë manushëm, si shtot allohë manushëm Kur'an, wa me je të vëkkel ala Allahi, të hua hasbu. Dhe aji që me të vërtet i mështetet Allahu Madhëshëm, Allahu Madhëshëm i mjafton ati. Por linë pytja, qka e bën besimtarën? Besimtarit i mështetet Allahu Madhëshëm dhe vetëm ati. Normalisht ne e kemi njohë Zotin e Gjithësisë, Allahu Madhëshëm, kryesin e gjithçkaje, në përmjet atributeve të ti, në përmjet emrave të cilësive ti. Pra ne i thonë dietarët se besimi në emrat, cilësi dhe atributet Allahu Madhëshëm është kulmi i akides dhe kulmi i besimit. Madje, Ibn Temija, Zotit e Mëshiroft, e trajton besimin në emra dhe cilësit e Zotit si premisën kryesore për të fituar dashurinë e Zotit dhe afrimin tek ai, dhe si premisën kryesore për të arritur në kulmin e bindjes ndaj Zotit gjithësisë. Thot Zotit e Mëshiroft: bindja ndaj Allahut manushëm varet nga dashuria për të. Dhe dashuria për Allahun e Madhëshëm mbaret nga njohja jon për të. Sa më tepër ta njohim Zotin, aq më tepër do ta duam atë. Dhe sa më tepër ta duam Zotin e Gjithësisë, aq më tepër do të lodhemi për t'u bindur atij. Dhe sa më shumë t'i bindemi atij, aq më tepër do ta ndjejmë lezetin dhe kënaqësinë e afrimit tek Zoti i Gjithësisë. Allahu Madhëshëm urdhon edhe në Kur'an: "Wa tawakkal 'alal hayy alladhi la yamut." Mështet ju të gjallit, i cili nuk vdes. Pra jo që ka e bën besimtarin ti mështetet Allahot dhe vetëm ati, dhe jo t'i kuj tjetër e të Allahot Manushëm, është se Allahot Manushëm gëzon atë atribut, apo ato atribute, të cilat e bëjnë të meritushëm
që ne t'im shtetëm ja vetëm ati sepse as kush tjetër nuk i ka ato atributet e cilësi. Fetawakkal 'ala al-hayy alladhi la yamut. Mështetju të gjallit i cili nuk vdes. Konteksti në cilin ka ardhë atributi Allahut manushëm i gjallë, do t'ishte i mjaftushëm po të mërmendësht e vetëm emri apo atributi Allahut manushëm el-hayy. Sepse forma me cilin ka ardhë të regon, jo vetëm për jetësi, por si me thanë për hershmëri. Mi po Allahut manushëm, që thot, el-ledhi la-jemu. Përmend edhe çështjen e vdekjes. Shtetju Allahut të gjallit i cili nuk vdes kur. Do me thënë që mos të ngjelet asnjë lloj dyshimi tek piknisja jote për të mbështetur Allahun mëmëshëm, sepse Allahu mëmëshëm është i gjallë absolut dhe i cili nuk vdes kur. Mirë po, ky atribut në vetvete ka disa reflektime të tjera brenda apo ka disa dimensione. I gjallë çfarë? I gjallë që e ka botën gjithmonë mbi qyllje. I gjallë çfarë? I gjallë që din gjithçka që ndodh façet dheu, i gjallë çfarë? Që ka ndodhur riskun e robit, të tashmen e ti, të kaluarën e ti dhe të artmen e ti. I gjallë çfarë? Që ka ndodhur ligjësin materiale dhe sociale të kësaj bote. I gjallë çfarë? I cili është pafund dhe pambarim. Është ai i cili që din edhe gjetën kur del, si del dhe ku do dal, në çfarë forme ka përdalë, në çfarë pozicionin bëjmës. Po edhe kur bije, momentin kur do bije me sekonda dhe madi më pak se sa sekonda, në formën që do bije në barka për në shpin, edhe si përfaqe që ka për të zënë, edhe sa kohë do t'i duhen me u dekompozu apo me u kalbë. Ky është Allahu manushëm edhe kokrat e rame si dije, dhe vetëm që di numër e tyre, po e din me i fjallë edhe kur të lëvizin, si të lëvizin. Edhe qëfar ka për t'i lëviz, ka mbaj njëriut, ka mbaj zogut, ka mbaj kafshës, apo ka për qenë era, apo stuhia, apo dalë dhe e dedin. Ky është Allahu manushëm, pra ne meriton që vetëm ati ti mbështetesh dhe vetëm ati sepse ai nuk vdes asnjëherë, dhe këto cilësi dhe atribute Allahu manushëm i ka të përjetshme. Fakt tjetër, të që është vetë vetë argument për ne që na bën ti mbështetemi Allahut dhe vetëm ati, është fakti se, siç thot Allahu manushëm, wa ma lana alla natawakkal ala Allahi wa qad hadana subulana. Profetët u thanë atyre cilët i persekutun, i mohun dhe i dëbullin për kënjështruun. Dhe ata që pyten që kini ju me Zotin, epse me të janë nga buron kjo mështetja ju e t'ilë. Profetët u përgjigjen, wa ma lana allana tawakkala ala Allahi wa qad hadana subulana. E si të mos i mështetemi ne Allahut manushëm, ndërko që Allahut manushëm na i ka drejtu, na i ka tregu, na i ka uzut gjitha rrugët, gjitha mënyrat, gjitha format, rrugën e shikimit, rrugën e dëgjimit, rrugën e frymës, rrugën e nuhatjes, rrugën e frymëmarrjes, rrugën e të kapmes dhe të prekmes, rrugën e të hecmes, edhe rrugët në faqe të dheut, si thot Allahu manushëm, nuk shikoni tokën, nuk shikoni tokën, edhe malet Allahu manushëm për ju i ka bërë orientim, por i ka bërë edhe rrugë, të cilat shkeni dhe ju merrni riskun tuaj, dhe veç kësaj këto ishin rrugët materiale, rrugët shpirtërore, rrugët intelektuale, Allahu manushëm na i ka lecuar rrugët e njohjes të vërtetës, po na i ka lecuar njëkohësisht edhe rrugët e të ndjemit të vërtetës. Sa i mangët dhe sa shumë do të kishte vujt njeriu, nëse besimi i tij do të kishte ngel vetëm në nivelin e trurit të tij apo mendjes së tij. Aq vlerë ka i besimi i cili më ngelet në mendje dhe nuk përjetohet në zemër. Besimi kalon këtu, ke ky lobi frontal, pastaj kalon në zemër ku përjetohet dhe merr flak. Apo ndizet dhe pastaj i bën gjymtyrët në i fjallë të vijen në punë dhe të lëvizin dhe të zbatojnë urdhat e Allahut manushëm. Këto janë rrugë që i ka lecu Allahut manushëm. Pa nuk janë të mjaftueshme këta, që ne të na bëjnë si me thanë të mbështetemi Allahut dhe vetëm ati. Tregus i vërtet dhe real, i mbështetjes së vërtet e Allahut manushëm është këngulja në punë të mirë, vazhdimësia në të dhe mos luhatja. Allahut manushëm i thot pejgamberit Muhammed a.s. dhe gjithë pasuzve të ti, fe i dha azem te, fe te wakkel ala Allah. Dhe kur ti ta vendosësh, pasi ti bësh planet, pasi ti ke konstatu se ajo që ka do me bësh të mirë dhe e hajrit, pasi i ke shfridzu gjitha shkacet, fe i dha azem te, fe te wakkel ala Allah. Kur ti ta vendosësh në këtë lejforme, të planifikosh në këtë lejforme, e ke skicku, e ke skicu planin tanë këtë lejforme, e ke vizatun këtë lejforme i madha për i vogë qëtë,
فتوكل على الله. شتيت والله اطمنوش اذا نسى جين فيتن تاند لوهاتي. دي اسا نكوش بروبليمي تك بلاني. اس تك شكاتي اتش تك ذاتي ايوتي. تكيوش فروا ام شتيت يستك الله اطمنوش. Qësht kuptimi i mështetjes të këzoti? Po mështetjet e ka do më manushin vetë vetë është do të thotë. Bishr el Hafi, një nga imamlarët e sufive, thoshte, je kulu ahaduhum të wakeltu alë Allah. Shumë kush për njerëzve thotë jam mështetë Allah të manushin, je këzibu alë Allah, walau të wakja alë Allah i haqqan, radhë je bejabima jef alë Allah. Thotë në njëri për tyne, jam mështetë Allah të manushin. Thot faktikisht a i gënjen, sepse po të ishte mështet Allahot manushëm ashtu si që duhet, do të kishte qenë i knaqën me kaderin e Zotit dhe me caktimin e ti. Dhe si shtot njëri prej tyre, Zotit i më shiroft, e të vak këllu, katë o alajt të në kalbi bidhajri la. Mështetja të kallohu manushëm është me i prej të gjitha fijet, me zdo që tjetëve që Allahot manushëm. Të ngjelet vetëm një fije dhe kjo është litari, si me thamë Allahot manushëm. Kjo është mështetja e vërtet. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبل الصلاة وتم التسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. شتيتي أبرتيت وتا ديتايزو با كونسيبتين ديتارة تبي رفروا آياتي بذا حديثي بثوت ثوتي مشتيتي أبرتيت كدو من كريسور. Elementi i parë, lidhja e zemrës me krijuesin e gjithësisë, duke pas parasysh shumë çka për aty i tham, dhe elementi i dytë, është zbatimi i plot i shkaqeve të kësaj bote. Por, gjatë kohës që besimtari zbaton shkaqet materiale të kësaj bote, gjithmonë zemrën e ka të lidhur me Zotin dhe beson se edhe këto shkaqe, nëse nuk do të kishte dashur Zotin të funksionojnë, nuk do të kishin funksionuar. Edhe për ata që mendojnë dhe meditojnë, e gjenë të realizu me këto në jetën e përdiqme, subhanallah. Sa herë në ditë në planifikojmë, madhe i zbatojmë gjitha shkaqet. Bëhet sebeb diçka e thije që nuk i kemi sirë nga përmenë prishët i gjithë planit. Vendosim objektivat saktume në jetën tonë, lodhemi për ta, meditojmë për ta, planifikojmë për to, vendosim plane dhe objektive e tira e tira më ratë. Bëhet sebeb diçka e pa planifikume, prishët planit. Allah ma nushëm i mëshirën e ti do me i tharë obit vetë. Por o vijim, asë njëherë dhe në asë njëve momenti, mos e shkutë zemë në tanë dhe pra Allahot më nushëm. Sepse edhe këto shkaqe, të cilat ti duke se funksionën vetë, funksionën me vëndetin e Zotit, kur lejomin hua fishen, Allahot më nushëm shdo loj momenti, është në funksion me vëndetin e ti, me dëshirën e ti, me dijen e ti, me forcen e ti, me fuqin e ti. Transmetohet se, pa u si një nga tabiinët djetarë të mdhej, ishte duke bë tavaf në qabe. Pa pritur dëgju një zhurmë. Dëgjoj që në qabe ka ardhë Haxhax ibn Yusuf al-Thaqafi. Person të cilin ne kemi përmendur, për cilin kemi folur edhe herën e kaluar, i cili shquhet për zullumin e tij dhe për padrejtësitë e tij. Gjaku për të nuk ishte gjë, si më thonë, e shtrenjtë. Dhe gjëra e parë me cilën mundohesht edhe apo i vinte në ndërmjet me i zgjidh problemet ishte prerja e kokave dhe marrja e jetës. Thot Tausi kur dëgjum se ka ardhur Haxhax ibn Yusuf al-Thaqafi në qabe, na u ngritën qimet për bjerë. U ndalëm gjithë përveç se një personi, nuk e njihnim, vazhdonte të bëj tavaf. Të tjerët u ndalën sepse tavaf filloi duke bërë Haxhax ibn Yusuf al-Thaqafi bashkë me ushtarët e tij. Ky nuk u ndal. Duke hec roba e ti, zuri heshtën e njërit prej ushtarëve të Haxhaxhit. Heshta ra dhe goditi Haxhaxhit në prekë. Haxhaxhi u tha ushtarëve ndal. Ne tha u tmerum sepse menduam se ka për të hik koka e këtij njeriu. E pyeti këtë person dhe i tha, kush je ti? Tha, unë jam musliman. Nga je? Nga Jemeni. Tha, që mendon për vllahën tim? Vllai Haxhax ibn Yusuf al-Thaqafi ishte guvernator i Jemenit. I tha, çka mendon për vllahun tim? Tha, rri vazhdimisht duke hangër dhe vetëm duke u trash. I tha,
tash të pyta për ngramën as për shnetin. Të pyta për drejtsinë e ti. Tha zullum qarë matë math as njerë nuk ka pa jemeni. Tha oj mjeri ti. A nuk e di, tha sa e zvajim. Pse tha ata merë menja ti. Se krenaria e ti me ty. Është ma e madhe se sa krenaria ime me Allah në mamushëm. Ela Haxhaxhi ibn Yusuf e Thaqafi u likovën dhe vazhdoj të avafin. Inna Allahe wa melaiket e huju salluna ale nëbi. Ja e juhe ledhina amen u sallu aleyhi wa sallimu të stima. Allahumme salli ala Muhammedin fil awalin. Allahumme salli ala Muhammedin fil akhirin. Allahumme salli ala Muhammedin fil melai al-ala ila yomiddin. Allahumme ezel islamu wa sallu muslimin. وانصر عبادك المستضعفين في كل مكان يا رب العالمين اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين ربنا اعطنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء والاموات ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون